ku vendi e bën shembull Ilir Metën, i pari në historinë e demokracisë në Shqipëri që shkarkohet me 104 vota. Zbardhet kush janë deputetët që nuk morën pjesë në seancë, mes tyre edhe socialist. Deputetët e kuvendit të Shqipërisë votuan pro shkarkimit të presidentit Ilir Meta, duke miratuar raportin e komisionit hetimor mbi shkelit e rënda kushtetuese për të cilat ai akuzohet. Me 104 vota pro, u votua dhe raporti i komisionit hetimor për shkarkimin e Metës. Në votim kanë marrë pjesë 114 deputet. 114 fletë të vlefshme, pro shkarkimit 104 vota, kundër 7 dhe abstenim 3, ka thënë Hyseni. Raporti i komisionit u votua me 104 vota, 7 kundër, 2 abstenim dhe 1 votë e pavlefshme. Në votimin nominal, 6 deputet nuk morën pjesë. Në votim Rudina Hajdari, Kora Blita, Ambra Borova, Olta Gjaçka, Fidel Ylli, Enada Kaplani dhe Jetmira Raboshta. Tashmë, i takon gjykatës kushtetuese që t'ia vlerësimin në lidhje me kushtetutshmërinë e këtij vendimi të marrë nga ana e parlamentit.